Pavarësisht se kjo nuk e zbeh ose nuk e eliminon krejt fajin dhe papërgjegjshmërinë e tyre, por ata e kanë quajtur ashtu si gabim teknik, mund ta marrëm edhe si të mirëqenë si gabim teknik, ndryshe do të ishte nëse do të ishte diçka që është zyrtare dhe diçka që mund të përsëritet, por kjo, siç thash edhe më herët, tregon se ata janë ndikuar ose i kanë punu me dokumente dhe prova nga të cilat i kanë marrë ose, për të qenë pak ma korrekt, janë ndikuar nga terminologji nga një shtet i cili nuk e njeh Republikën e Kosovës dhe lufton Republikën e Kosovës, gjë që në Kosovë me të drejtë ngjall reagim. Sepse Kosovë dhe Metohi nuk është thjesht një term. Kosovë dhe Metohi është një histori.